Tash prej djeshtit jemi të marrë me familje që janë përfshi nga lumi Sitnica, ku afër 22 familje janë përfshi mena 1 metër ujë ka në për shtëpia. 4 i kemi në për hotel park, tash pritin edhe me 2 bisedum që po dojmë me shku edhe ata që s'kan ku mu strehu, edhe kështu gjendja është. Tjera familje i kemi në për kuqi, familjar, me që kështu. Gjendja alarmante është. Jeni edhe jo vetë këtu, jeni ty për cilë situata që është, në me thonë se banorët janë të mërë. Po, kemi patën me shtabin e emergjens, me drejtorit në ndryshme, kemi bisedu, jemi tash të pritëm se jemi të kërku edhe qizmet, edhe ushqimin për hotel mi uqu edhe familjarve. Komuna është e gatshme, mi o dalë ndim, po i bëj apel Kuvendit Komunal, se masit stabilizohet lumi, atëherë me dalë me qymi vlerësimet e familjarve, kemi të lashme për çdo vite. Nuk është hera e parë që i merr këtë pjesë, po për çdo vite mirë me këto probleme. Në kohën më herët po, tash në këtë kohë jo, njerë për momentin jo, janë evakuar familjarët, dhe afeks policia, kryetari besa ka qenë edhe aktiv shumë kësaj here, presë për kryetarit që të merr masa urgjente për rregullimin e murit lumi Sitnic, edhe me qymi kompenzu edhe familjarët. Se familjarët shumica e këstushit jetojnë me ndihmë sociale. Tash, masi të stabilizohet uji, atëre kemi të lashe shumë me familjarët, se nuk i kemi qysh mi strehu në mrena. Të dhe të me prit një kohë, për deri sa të vendosë me familjarët në përshpia. Atëre merë vendim kryetare, me drejtorit në ndryshme, edhe del komisioni vlerësurs, që i vlerëson në ndomet, edhe besoj që për kryetarit që besoj që komi ja dalë ndihmë.